Për herë të parë Gjykata e Posaçme ul në bankën e të akuzuarve ish-kryeministrin Sali Berisha. Pasi dosja Partizani kaloi për gjykim, togat e zeza kanë caktuar datën 30 qershor, orën 9:30 për seancën e parë në themel. Megjithatë, për Vizion Plus, burimet bëjnë të ditur se kryetari i Partisë Demokratike nuk do të jetë në seancë për shkak të angazhimeve, por do të mbrohet nga avokatët e tij Genc Gjokutaj dhe Sokol Mëngjesi. I vënë në akuzë për korrupsion pasiv, pasi dyshohet se ka vendosur shtetin në funksion të përfitimeve të dhëndrit të tij, ish-kryeministri ka kërkuar gjykim të zakonshëm. Në seancën e së hënës, pritet që të bëhet legjitimimi i palëve, pra të pandehurit e dosjes i verifikojnë gjykatës mbrojtësit e tyre. I bashkëpandehur në këtë çështje është dhëndri i liderit të opozitës Jamarbër Malltezi, të cilin SPAK e akuzon për dy vepra penale, korrupsion e pastrim parash, si pasojë e privatizimit të ish-klubit sportiv Partizani. Sipas organit të akuzës, Jamarbër Malltezi ndërtoi në trojet shtetërore të këtij kompleksi sportiv 19 pallate. SPAK thotë se Malltezi përfitoi nga pozita e vjehrrit të tij si një nga pesë trashëgimtarët e këtyre trojeve, përmes procedurave të përshpejtuara. Po ashtu nën akuzë janë vënë, biznesmeni Xhimi Begeja, ndërtuesi Fatmir Bektashi dhe përfaqësuesja e studios ligjore. Të pesë do të përballen me togat e zeza të Gjykatës së Posaçme, që kryesohen nga gjyqtarja Elsa Ulliri e me anëtarë Bib Ndreca dhe Rudina Palloj. Beteja e Berishës me SPAK ka qenë e tensionuar. Kryetari i PD-së ka hedhur një lumë akuzash ndaj dy prokurorëve që e kanë vënë nën hetim, Arben Kraja dhe Enkeleda Millonai, por edhe ndaj drejtuesit të prokurorisë, Altin Dumani. Berisha pretendon se hetimi i tij ka prapavijë politike.